Sa se presim një personazh shumë të lezetshëm që ne jo vetëm e kemi shumë qejf, por unë Arjola jam i sigurt që e kemi parë këtë vajzën simpatike ku ne të dy ende zbënim televizion atëre dhe ishte dashuri të madhe. Ishte dashuri drejtash 100% shit. Gjenisa më serde. Mirë se u gjeta, mirë se u gjeta. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Je bukur yll e dritë si gjithmonë që atëre kur ishe shumë e vogël, në çfarë moshë ka qenë emisioni kur i kemi shit apo kur e kam nisur unë? Kur e kam nisur unë, un kam qenë 10 vjeç. Që 10 vjeç kam filluar të bëj emisionet e para të mia me fëmijë, pastaj 16, pastaj 18, tani asgjë. Po pse çfarë ndodhi? Është thjesht çështja kohë e Kevin. Kelvin. Nuk Kelvin. Se afrohen shumë edhe çohen. Okej. Duhet ta them prapë. Është thjesht çështja kohë. Domethënë tashmë un jam përkushtuar diçka e tjetër, që mendoj që është shumë e rëndësishme për të ardhmen e familjes time, dhe televizionin e kam lënë në dorë të dytë. Jo se nuk kam dëshirë të jem, por thjesht në momentin e parë që e mendoj, unë e di që jam nga këto tipa që përkushtohem shumë për ta bërë një gjë, dhe nëse do të duhet për të bërë thjesht prezantuese, unë nuk e bëj dot. Domethënë unë duhet ta marr dhe ta bëj vetë një gjë nga fillimi deri në fund, se ndryshe nuk quhet timi dhe nuk e suportoj dot, domethënë. Janë të shumë prezantuesit që kërkojnë të kenë fjalën e tyre në programet që drejtojnë. Sidomos tani, sidomos tani së fundmi, domethënë unë mendoj që jo. Pjesa më e madhe, domethënë vinë, kanë një format të gatshëm, vinë dhe bëjnë pjesën e prezantuesit duke i dhënë dikush tjetër që këtë do thuash, këtë do bësh. Unë gjithmonë e kam pas shumë të merr, madje në periudhën që unë kam qenë televizion para 17 vitesh, nuk ka qenë me këtë lloj luksesh që janë tani, ku ndriçimi e bën një person tjetër, fonin një person tjetër etj etj. Dhe unë mundohesha të bëja edhe ndriçimin. I thoja atij të lutem mos më vendos drejtën këtu se më bie te koka dhe më jep këtë lloj efekti. Domethënë dhe me këtë duhet të merresha. Ndërsa tani gjërat pa diskutim kanë ndryshuar, po duhet të them që dhe në periudhën kur unë kam prezantuar emisione, pas meje, tentuan shumë vajzat të tjera të bënin emisionin tim, jo sepse unë isha më e mirë, apo sepse unë ashtu e kisha përshtatur, pra e kisha bërë për vete, dhe asë një nga ato që vinte, nuk ndjeje komode, sepse nuk ishte një gjë e vetja. Dhe më thonë, jam gjithmonë pro mere dhe bëje vetë. Ka mundësi çdo gjë, çdo detaj, është e jotja, ndjehesh shumë më mirë. Pra, Artenisa Ozaj është në fakt edhe teknike ndriçimi, teknike punti, teknike audio, prezantuese, madje edhe jingullat, nuk preferoja t'i bëja në studio, dhe më thonë ku i bënim gjithmonë, por shkoja bëja në radio. Kisha shok të mitë, sepse më pëlqente që mënyra se si dilte zëri në radio dhe mënyra se si e komportonte djali nuk bëhej si në televizion. Domethënë, kam qenë aq fiksuar periudha e televizionit në atë kohë. Kush kanë qenë televizionet ekzistuese? Në periudhën tjetër që kam qenë unë, kanë qenë të Vëshiaku, domethënë që ka qenë. Për çfarë vitesh po flasim? Po flasim për vitet para 16 vjetësh. 16 vjet. Po, më shumë kaluar. Fillimi i 2000-shit. Shumë të lashtë, domethënë. Shumë të lashtë. Ne shumë do të ishte dia. Sa mirë do ishte. Të kishte qenë dia. Flasim për para 16 vitesh. Kur televizioni ishte televizionet kanë qenë vetëm në mos gaboj dy pa. Ka qenë vetëm një shtetar, shtetar që ka qenë të VSH-ja. Po pse mos jej shumë atëra? Në atë periudhë sa po kishte hyrë Top Channel-i? Do me thënë, sa vite ka Top Channel në trek? Në 2002-shin duke se shkryuar. A, se kam i den. Kështu që sa po kishte hyrë, sepse mua out direkt në periudhën që unë kam që në 100% Shqipi mu bë një ofertë për në Top Channel, edhe pse unë nuk prenova që t'isha, sepse unë të shjeku isha bërë si një familje, do me thënë, kryon në afeto afekcionet, po, mirë në fakt do kishte qënë, sepse ndoshta do kisha qënë një nga ato, por edhe mund mos kisha qenë fare. Atëre, tani jam bërë shumë si ato aty. Artenisa, ti gjithmonë karakterizohesh nga një pozitivitet shumë i madh, edhe nga një energji shumë pozitive realisht sa që del në ekran. Çi kushtoj atëre që ke qenë me vogël që të shikoja gjithmonë. Sa atëre shiavu shikoj pafund, ka qenë onë selektit, ke qenë ti, e ka emisione shumë të zëshme. Ka pas dhe një të mirë që në atë periudhë shihej në të gjithë botën, pa digital, sepse nuk ka pas qenë digital, nuk ekzistonte. Dhe ne kemi qenë të vetmi që shihej në gjithë botën dhe vetëm thjesht ajo ideja që mua më vinin mesazhe nga gjithë bota ishte domethënë super e bukur se mendoj të shkruaj një nga Zvicra, një nga tani pa diskutim sepse digital bi ka bër gjërat e veta. Aman, mos e bëjmë kot. Po mirë, ti
Je shëndiqe. Unë duhet shumë gatë në djallit, në njëse. Mirë, dhe njësa flasim pak, okej, se njësa të gëjtë janë. Gjithë më karakterizohesh nga busjeshja edhe nga gjithë një energji shumë e madhe pozitive edhe sy të shkëlqejnë kur fletë, edhe kur delë në ekran. Je njësoj edhe në raporte njërzore, familjare dhe sociale, apo është t'i shka që t'i ke në ekran? Ja, unë jam gjithë mangë shto. Edhe madje... Pra që nuk qanë kur, të tuash? Pa. Po. Po. Jam shumë e fartë. Jam dashi. Dihet, do më thënë dashi, do t'jetë gjithmonë i pari, do t'jetë gjithmonë më i mirë, do t'jetë... Edhe, fatmërsisht, unë ja kam indroktuar vetës, induktuar vetës, që unë jam kështu, unë jam më e mira, unë duhet përcjellëm pozitivitet, unë... Dhe, këte e bëjtë në gjithë në ditë për diqme. Dhe përveç kësaj, madje, jo më larkë se dje, më bëri dikush një telefon, dhe më isha kështu, për shëndetje, si kalove, edhe në telefonaj, ua, sa happy, sa mirë, me ty duhet e njësësht ditën, se ditë rritë adrenalinën. Në më thënë, jam gjdo ditë kështo. Pra ti aktualisht, po më thua mua që ti nuk bësh kur me nerva, po? Unë jam personi cili mbaj shumë, por në momentin e fundi që ti e ke mbushur dhe po e dertë kupën, mos më ndilë për para. Të flasim për një rast konkret atërë, që pa ndodhi dhe me kë? Të kujtoj të fundit, kur ka qënë i fundit? I fundit ka qënë me bashkëpunëtorët e mi, ne ishim, jo më larkë se para dy ditë është në një trajnim, se kompania bën shpesh trajnime, dhe është një personit të cilin unë gjithmonë e duaj që të më rria ty, sepse kam ka këtu personat, më bëj këtë, më bëj këtë, më bëj këtë, dhe a i gjithmonë nuk është aty. Dhe ishin 250 veta në salë, që puna ndishtin, dhe unë më kapin dhe nuk e kontrolova veten, urgent! Në me thunë dhe gjithë pjesa e tyre ishte këtu, seriosisht, ti nxefesh? Pra, i person, me sa kuptuam, nuk punon më aty, pa? E, punon. Nuk e fati një të të gjatë. Dhe një të fundit farë pësaj ka bërë Greta Koçi, edhe gjithmonë ishim duke bërë një tip spektakli po për fushën tonë, dhe kisha Gretën tëftuar, dhe kisha një 100 personat të cilë të thonë, njëri thoshtë të më hajët bukë, tjetëri s'ka ardhur salata ime, tjetëri thoshtë nuk më pëlqenë kjo njura flokve, tjetëri, dhe më të njështë, imagino një person që të meret me 100 të tjerë, ku 600 të tjerë nga prisnin për të parë shown, dhe unë u lëras dhe Greta erdi, i bërtet? Unë nuk të kisha pardu, nuk e mendon të kur, që unë me këtë... Po të duke shka që e bërë, ka që e bërë, në fakt, po raportin me fëmijun të mësi e ke, jenën e ashpër? Ja, fare. Fatkesisht, ja. Jam shumë e butë se që duhet, edhe ndo njëherë kur mund të bërtas, dhe me thënë ajo vjen e thotë, mos bëtit, po të fe mos më bëtit, edhe me gisht një të tre vjeqë, dhe me thënë që e ka kuptuar që edhe unë jam natyrë shumë e butë edhe shumë e qetë, edhe vjen mos bëtit. Ta merë kalan nga brënda më duket. Pa. Qëfar të shironë ti, Artenisa, për vajzën të ndë që të rritet në Shqipëri? Ja, unë këtë gjënë e kam bërë që në momentin që Abi ka lindur në Amerikë, edhe për t'i dhënë pa diskutim një pasaportë amerikane, që ajo në një moment, sa më shpejt e jetë e mundur, mos të qëndrojnë Shqipëri. Fatkesisht. Dhe ikni bashkë? Kjo është një pyetje shumë e vështirë. Unë në fakt nuk jam përikje. Më dhe nuk më pëlqenë që të shkoj, sepse realisht, unë dhe bashkërti im këtu kemi krijuar një perandërim, unë them, dhe unë mund t'jetoj pa diskutim shumë mirë këtu. Por për t'ardhme në asajt, pëse jo, ndështë ato të kësha bërë këtë sakrificë. Mos ka ndikuar, ndështë ta bashkëshorti që ti të ikësh nga media? Ajo, e kanë bërë shumë shpesh të pytje. Ma dje, fundit fare, kur dola në një intervjist të fundit të Kedjela Shqiptare, u tha që në fakt ishte olëci, por nuk është olëci për keqë. Do me thënë, nuk mund të themi që është olëci i cili nuk do që unë të dalë në media. Ti është olëci do të më ketë më pranë, sepse biznesi ti është për diskutim në rritje. Dhe në momentin që nuk ka një kratë të fortë, si që mund të jem unë, edhe aji nuk ka qëfarë bënë. Kemi 25 veta të punësuar, nuk mund t'ja dalë edhe atë një personë. Me gjitha të midis biznesit edhe televizionin, ti për kënajsin të ndë edhe për emocionet e tua, do të zgjidhje biznesin, apo... Jo, televizionin, pa diskutim. Televizionin do ishte pa diskutim një nga gjërat që mua më pëlqen të bëj, edhe pse në fakt ka filluar shumë rastësisht. Nuk kam që nga këto persona që merja mikrofonin kër isha e vogël, këndoja, për recitoja, për bëja si në dojnë prezentu se madhe, jo. Ka ardhur gjdo gjë shumë natyrshëm. Do me thënë... Si ka ardhur? Si ka filluar. Në emisioni fëmive, kur në isha 10 vjetë që prezentova më mbrapa, ishte loj me kujtëse, dhe ti duhet telefonoje. Dhe unë telefonova, gjitha të gjitha pytjet që ato kishin bërë, dhe shkova në studio sepse ishte me dhurata, për të tërheqër dhuratën. Regjizorja më thotë, do të futesht të tërheqësh dhuratën live në studio?
Dhe unë një fëmijë 10 vjeç, them po, pa problem fare. Emocione nuk kisha, sepse fatmirësisht isha mësuar nga që bëja dhe balet. Kam bërë 8 vjeç koll baleti dhe nuk më bënte përshtypje pjesa e kamerave. Asaj i bëri shumë përshtypje mënyra dhe suportimi im pas një lloj emocioni, pas një lloj kompleksi aty dhe direkt më ftoi që të isha pjesë e kësaj gjës. Dhe pa diskutim pranova më kënaqësi, sepse ishte eksperiencë shumë e re dhe shumë e veçantë për mua. Dhe të gjitha rastet kështu kanë ardhur. Dhe kur bëra 16 vjeç, sepse unë u shkëputa. Po pra, pas periudhës në adoleshencë ti bëre një lloj. Po, bëra shkëputje pasi unë nuk e gjeja më veten tek ky emisioni për fëmijë. Dhe do me thënë, isha asë rritur asë ma, asë vogël, qëfar të bëja, të qëndroja këtu dhe të bëja si e vogël, do me thënë, ishte ajo periuda që të gjithë e kalojmë, dhe u detyrova të shkëputesha. Më pas më erdhi përsëri një kërkesë që unë të bëja një emision tjetër ku lindi 100% shipi, që ishte pa diskutim ideja e ime edhe shefit në atë kohë, që të bënim diçka të ndryshe, diçka të veçantë që s'ishte bërë, që unë besoj edhe sot janë munduar që të kopjojnë Hit Parade, po nuk kanë arritur ndoshta në atë fazë ose ndoshta edhe ka qenë fillimi. Mund të them, mund përmend shumë Getoarin, Ermal Fezullahun, gjithto që sot janë shumë të famshëm. I kam kaluar një herë unë televizionin. Vërtet gjithçka që ndodhte atëre, shikoj me lupë dhe shikoj shumë, kishte rëndësi shumë më të madhe nga çka sot. Edhe përveç asaj, meqense ka qenë një ndër emisionet të veçanta të atij lloj stili, të gjithë kishin dëshirë që të ishin aty. Pra, edhe nëse unë nuk do t'i ftoja, më telefonin vetë dhe dua të jem unë tek kjo puntat. Do të kjo ishte një luks sepse sa duhet më shko. Ku di unë? Tashi më shumë vin tona bëjmë follow për Instagram, bëj tag se sa të vinë emision, se thotë nuk është e nejse. Ja, do thotë kjo që ka qenë më lehtë të bëje televizion atko? Varet në çfarë kënd vështrimi e shikon, sepse për shembull nëse do flasim për pasardhësit e mia, nuk e kishin kaq komode. Ndoshta unë nga që kam qenë edhe në shkollë baleti dhe duke krijuar këtë lloj marrëdhënie, për shembull, bëra miqësi me Ariolën, Ariola ka shok Kelvin. Dhe Kelvi ka një tjetër, ndërkohë për një të re që hynte, nuk kishte asnjë njohje dhe asnjë kontakt. Sepse atëherë krijove një network. Eksakt, atëherë nuk kishte as Instagram. Dhe kjo ishte një fatkeqësi as Facebooku ti mund të shkruaje, sepse sot e ke shumë komode. Mjafton të gjesh Instagramin e dikujt që ti do të ftosh, edhe nëse ti nuk i ke një kontakt, arrin të lidhesh. Ndërsa atëherë nuk ishte. Atëherë duhet të ishin se s'bën numrat e telefonit, pra që ti të krijoje lidhjet me këto persona që të krijohej domethënë diçka. Ishte e lehtë dhe e vështirë në të njëjtën kohë. Interesante shumë. Mirë, flasim pak për pjesën e baletit. Që ti ke qenë 8 vjet në balet, thë. Fakt unë këtë që kam pasur atëherë të kisha harruar, ne më kujtove ti prapë. Po më trego pak pse çfarë ndodhi me baletin, pse le për gjysmë? Jo, nuk e lash për gjysmë, unë mbarova. Ti vjen pastaj balet, çfarë bëre balet? Po unë mbarova shkollën e me, shkollën e, domethënë nga klasa 5 deri në vitin 4. Që normalisht as është cikli i baletit, pastaj nëse dëshiron mund vazhdosh në Akademinë e Arteve për koreografi. Gjë që mua me thënë të drejtën nuk është se më pëlqen shumë, preferova që të mos të konkuroja fare për koreografi dhe konkurova për sociologji gazetari, ku më dolën të dyja, edhe sociologjia dhe gazetaria dhe zgjodha sociologjinë. Arsyeja vetme ishte sepse ne me thënë të drejtën na pëlqen apo nuk na pëlqen, shkolla e baletit nuk të jep informacion. Shkolla e baletit mund të bëjë një trup shumë të bukur, mund të bëjë një balerin shumë të mirë, por momentin që ti ulesh për të folur me dikë, do me thënë, ose në një tavolin, ti e këshu që po thotë. Pra në kjusi po thuaj, gjitha balerina që kanë dalë nga shkullë e baletit, janë buta laçka. Ta nuk po them të gjitha, po një pjesë e mirë e tyre. Shumica. Me shaka, unë kam qenë nga të persona që edhe kur isha në shkullë e baletit, lexoja shumë libra, ma dje një pjesë e mirë e klasës ku unë kam përfunduar, sot i keme dy fakultete, pra kanë baruar edhe koreografin, por kanë baruar dhe një fakultet tjetër. Dhe një pjesë të mirë e ke që punojnë si në punë shteti, ashtu kanë dhe palestrë natyre private, që do të thotë, nuk janë ka që buda vaçka. E rullën qik. Që vendim kja Artenisa për gocat e tanishme të ekranit? Për masën flasim. Mendo që ka njerëz që janë profesional në punën e tyre? Asim për vajzë. Janë shumë pak. Janë shumë pak. Do me të një përqindje shumë e vogël, them që janë profesionist për të bërë ekran, ose që ke dëshirë për të parë televizion. Unë them që pjesa më madhe e tyre po i shesin programet e tyre nga Instagrami, do të thënë rrafti Instagrami, sepse po mos ishte, nuk ishte për të parë njëri, dhe më vjen keq, do të thënë po. Kush janë emrat që ti do t'i veçoje, si të mirë? E filloj me ty të parën, jo sepse jam këtu, seriosisht, do të thënë, madje nëse një pytje që po i bëja vetës, jo më larkë se mbrëm,
ty do të çirja më shumë në për spektakle. Domethënë nuk e di pse, ndoshta struktura, mënyra, ndërsa ty do të çifem në një emision shumë të ndin, ashtu siç je ti. Domethënë ti sa do bën një emision ngjesi, sa do që bën një emision ngjesi, jo, ti ke një lloj karizmi që janë shumë të pakët njerëzit që e kanë. Dhe media si duhet kjo gjë. Dhe unë të suportoj dhe të sugjeroj që ti të shkosh dhe të bësh një kërkesë për të bërë atë që ti të bësh më mirë. Dhe për sa përket emra pasaj të tjera, Arbana Osmani pa diskutim mbetet. Jo, po flasim më tepër nga brezi i ri, se Arbana është konfirmuar edhe. Nevina më pëlqen. Nevina për shkak është person i cili rri shumë mirë ekranit, komportohet shumë mirë me të E shiko sa pak janë, dhe me të në... E kuptuam. Ne vetin të vëst. Ne vetin të vëst. Mirë, Denisa... Ta pysim pak për planet edhe për projektet që ka, sepse ne thamë që ti e filove me televizion, ke kaluar në biznes, sigurisht familja zë një kohë të madhe dhe të rëndësishme të ditës të ndë, me gjitha të në planet edhe në përveç dëshirave, në planet edhe në projektet të duat të arqme. E shë një rikëthim të ndin në televizion? Në fakt, unë jam rikëthyre në televizion, por nuk e kam shfaqër, jam rikëthyre me disa projekte shumë të lezeqme dhe shumë bukra, që ja kam besuar dikujt, në fakt, për një mje një arsye të mijat, edhe për qështje kojde... A, nuk i prezenton ti? Ja. Janë disa projektet mijat shumë të bukra, të cilat sot shfaqen dhe mund të them që janë bërë gogjain. Po ku shfaqen dhe ku shfaqen? Po të googloni pak, ka lidhje me fushën time, mund të me ndoni ndo një gjë. Google. Se konfute, po i them kamerës, mos më kapi, ndërko që googloni pak. Emrim nuk ka dalë as një kundi. Kështu që do të shikoni ndoshta shumë shpejt, do të shikoni emrin tim, ndoshta tek sezoni që do të vi. Ani janë ardhë, me thëmë. Po, ke preferuar të mos dalësh më në ekran, është një vendim... Jo, jo preferuar, thjesht formati i këti loj... Nuk kërkon. Nuk mund të jem unë. Arsyet pëstaj, do t'i diskutojmë kur të duhet kamerat. Oke. Mirë, suksese, suksese shumë. Faleminderit. Mirë, jemi në minutat e fundit nga përshtypjen, po duhet të flasë pak shumë flesh. Si unë njohem e këtë qunin që u martove dhe bërë fëmijë? Si unë njohem e këtë qunin. Edhe kjo historia ka nisur para 16 vitës. Unë 16 vitës nga në kështu po qatërë. Pra të ke patë një të dashën gjithë jetën? Po, praktikisht. Ua, nuk di. Kështu i bje. Me Olcin, Olci ka qenë një ndër parukerët më të famshëm të Shqipërisë në atë kohë, sepse Olci kështu e ka filluar, ka pas diku tre dyqane në qëndër të Tiranës në vënde shumë të mire, dhe unë isha një nga ato klientet e ti, që e shkoja si gjithë të tjerët për të prerë dhe për të kreur flokët. Olci ishte nga ato persona që nuk nga cmonte kur në ambjente puna. Në një mbrëmje që ne kishim në Durrës, në momentin që duhet të ktheheshim, një nga mikeshat e mia ishte e dashura e vllajt e Olcit. Dhe më thot, po të duash, mos hajde me grupin që ishim, po të duash, mund vish me çunat. Unë Olcin nuk është se njëja, pra nuk është se ishte hera e parë, plus ishim komshinj, kem pasur shtëpia shumë afër. Dhe thash, okej, po vi me çunat, sepse i njoh, nuk ka asnjë lloj të keqja. Në momentin që ky përcolli të gjithë, më propozon. Dhe unë i kam thënë jo, në asnjë mënyrë, sepse duke një Olcin që në atë periudhë ka qenë shumë i klikuar, mund të them. Ka qenë i klikuar? Po. Ka të lezeshme, shumë i klikuar. Ka qenë shumë i klikuar. Po. Thash që jo, më vjen shumë keq, ne mund të jetë me shok shumë të mirë, por jo më shumë se kaq. Sepse duke menduar një person, i cili ka punën e tij e ka me femra. Duke ditur femrat që ju pëlqente, djalë simpatik, me biznes, nuk i mungon të asë një gjë, i suleshin vetë, nuk ishin nevoj të sule i këtë. Dhe i thash, jam, vjen shumë keshë. Kështu që kemi ndetur një 6 mujarë shok edhe miqë, deri sa mëftoj pasaj për Shën Valentin, ka qënë, se haroj të tani, do me thëmë, ka qënë koncert e Erdi Gjebres, kur bëri koncertin e ti. Unë, në 2004 në duhet të qënë. Edhe, do me thra që u lidhëm. Kështu jam njërë. Po pa tjetër më normal. I vetën ti me nuk e një. Unë këtë këndë nuk e një. Shumë keqë. Jo, albumin e Arjë Gjebrezë kam shumë qefë, këtë këndë se di. Po së është të këtë albumi? Po pa, është. Aty është? Ja, shi si e një, Artenisa, por e gjithë këndë të Arjë në ka dhuruar. Po, ka qënë vërtet shumë bukra dhe vazhdojnë tjenë sot e kësaj dite. Ma dhjena Arditin a dhuroj dhe Cidin, do me thënë dhe me Arditin aty ka qënë prezentimi imi parë, sepse Olci e kishte klient dhe mikë shumë të mirë. Super, Ardit është njështë. Mirë, Artenisa, ne intervjizin e përfunduam për sot. Falemderi shumë që erdhe në program. Falemderi të jo. Shpesoj shumë që projektet që ke të shkojnë lartë e më lartë, po shpesoj shumë që të qovë dhe ty në ekran, se e shumë e mirë dhe më kam shumë qëtë. Falemderi.